Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejtë nga studio numër 1 e televizionit, pra ku kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative, ku pjesë e saj se që dine, janë edhe lidhje direkte dhe bisedat në studio, ka bërë bujtë e madhe një deklaratë që ka dhënë aktori Enver Petrovsi për ata të cilët e kanë udhëhequr luftën ushtrisë lirimtare të Kosovës, më pas kanë udhëhequr edhe Kosovën. Zotë Petrovsi në deklaratën e tij dhënë për Radio Televizionin e Kosovës ka thënë se këta lideri ka bërë lufta të tillë për ndryshe do të përfundojnë në një mësues fshati apo diçka tjetër. Dhënë për këtë arsye kanë ftuar një mësues që ka qenë pra gjatë kohës së luftës ka qenë mësues. Mirë, po pa dëshirën e tij është detyruar që ta lë mësimin për një kohë për t'u bashkuar luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, se më pas është bërë edhe komandant e një njësiti atje në Drenicë dhe unë ka ftuar Isa Xhemalen për të folur pikërisht për historinë e tij. Pra, prej një mësuesi fshati më pas u bë komandant i UÇK-s, se më pas ka arritur edhe deri te një zëvendës ministri i qeverisë së Kosovës. Sigurisht se ka pasur reagime të shumta sa i përket kësaj deklarate që ka dhënë Petrovsi për RTK, në një prej këtyre reagimeve ka ardhur nga mbase ish ushtarja me rrej ushtrisë lirimtare të Kosovës, Mimoza Shala, cila ka bërë një postim në llogarinë e saj në Facebook dhe ka postuar një fotografi ku shihet ajo si e re, pra pjesë e luftës së UÇK-s, dhe ka ironizuar me Zotin Petrovsi duke thënë se ndodhet në sheshin e xhirimit të filmit Liria, ku Enver Petrovsi nuk ka pasur asnjë rol. Për këtë arsye edhe me të do kemi një lidhje direkte për të kuptuar më shumë për ndjenjën që ka pasur kur është hyr ajo si ish ushtar ushtrisë lirimtare të Kosovës me deklaratat e tilla të Petrovsit. Por do të kemi edhe shumë informacione tjera, por para së gjithash titujt kryesor. Botubimi për kujtimor në 25 vjetorin e masakrës së Krushës së Madhe për urojt muzeu aty shfaqen kujtimet nga viktimat. Ish generali i UÇK-s dhe më pas i FSK-s i bashkuat PDK-s, Raman Ramaj, prej sot pjesë politikës. Fiu ata që bëjnë luftën për lirinë e Kosovës, reagimet të shumta kundër Enver Petrovsit që shfaqte nostalgji për Jugosllavinë. Ministri i Brendshëm Xhelal Sfeçla del para gjykatës bashkë me kolegët e partisë thotë se nuk ndihet fajtor për gazin lotësjellës. Pra, këta në titujt kryesor, mirë po emisionin frontal për sot e nisim me lajmin e fundit, pra këtë edicion të frontalit, po e nisim me lajmin që ka ndodhur pas dite para pak qasësh, pra bëtë fjallë për një incident me armë zjarri që ndodhi në lagjen Kolovicat e Prishtinës, ku si pasoj një person është plagosur. Këtë e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës, të cilët kanë dalë në vendin e ngjarjes. Bazuar në të dhënat fillestare, dyshohet se me armë zjarri është plagosur një person. Hetues policor në koordinim me prokurorinë po ndërmarrin veprimet hetimore për arrestimin e personave të dyshuar, kanë thënë nga policia e Kosovës. Të dyshuarit tashmë janë identifikuar dhe priten masa tjera për zbardhjen e rastit. Ndërkohë flasim tash për një proces gjyqësor që ka nisur ndaj zyrtarëve të lartë të televizisë vetëvendosje, dikur kanë qenë deputetë, tash disa prej tyre janë bërë edhe ministra, njëri prej tyre është Xhelal Sfeçla, i cili sot është paraqitur në gjykatë si dyshuar për hedhjen e gazit lotësjellë gjatë kohës kur ai ka qenë deputet i Kuvendit të Kosovës. Ka qenë interesant një moment kur gjykatësi nuk e ka njohur Xhelal Sfeçlën dhe ka konsideruar se ai ende është deputet i Kuvendit të Kosovës. Pas një muaji, ky është kontakti vetëm që pati akuzuari Sali Zyba me avokatën e tij. Pa ndonjë komunikim mes tyre, deputeti i vetëvendosjes doli që ta presë ministrin e punëve të brendshme. Me përfundimin e udhëtimit në Sloveni, ministri Sfeçla u paraqit direkt në gjykatë. Disponimi i tij e akuzuarve të tjerë ishte gaxha në nivel. Me të qeshura ka lënin kohën derisa po presin gjyqtarin i cili me të arritur bëri një njoftim. Para se të vazhdojnë të seanca vetëm për këtë vepër penale, deputeti Sali Zyba kishte një ankesë. Po si më furnizuar me asgjë nga prokuroria? Po furnizuar me avokati? Po, punë për avokatit, kontakti vetëm është sot këtu. Me gjithatë aprovimin nga ana avokatës se i posedojnë shkresat në fjallë mundësoj vazhdimin e seancës. Po e në pajisë në shkresat në nësë nga përgoja?
Kur erdhi koha prezantimit për procedurë, gjyqtari mendon se Sveçla ishte ende deputet. Deputet, shefi i Kosovës apo ministri i Punëve Trash. Të akuzuarit do të ngriteshin edhe një herë në këmbë, por tani për deklarimin e fajsisë, i pari që se pranoi atë ishte Xhelal Sveçla. Njësoj u deklaruan edhe deputetët Sali Zyba e Drita Milloku. E deputetja Fitore Pacolli tregoi edhe arsyen e atij veprimi. Kam vepruar në përputhje me betimin si deputet e Republikës Kosovës. Duke parë që të pandehurit nuk e pranuan fajsinë, gjyqtari njoftoi se brenda fati ligjor mund të bëjnë kërkesë për hudhje të akt akuzës dhe kundërshtim të provave. Ka dështuar të mbahet seanca në rastin e vrasjes së 19 marsit të vitit të kaluar në lagjen Arbëria në kryeqytet. Këtë vendim kryetari i trupit gjykues e mori për shkak se mbrojtësi i të akuzuarit Avni Mustafa, avokati Besnik Berisha, kërkoi që fjalën hyrëse në këtë çështje ta paraqesnin në shkollë ku mund të shikohet CD-ja e momentit kritik dhe gjykata nuk arriti ta sigurojë pra këtë pajisje. I akuzuari Avni Mustafa me 19 mars 2023 rreth orës 13:20 në afërsi të hotelit Adria në Prishtinë për shkak të një konflikti pronësor që dëshohet të jetë fajde, e ka privuar nga jeta tani me të ndjerën në RT duke goditur një herë me revolje në regionin e Gjoksit. Drejtori i policisë së Kosovës Gasmend Hoxha sot ka raportuar para Komisionit Parlamentar për Siguri ku ka folur për gjendjen e sigurisë në vend dhe ka thënë se Dirisa Radojçiçi është i lirë, rreziku mbetet i lartë. Punën e 12 muajve do të duhet ta paraqes para deputetëve. Për ballantarëve të Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes Gasmend Hoxha pati shumë për të thënë këtë të martë. Duke marrë shkas rastin e sulmit terrorist në Bojnës të Zveçanit, shefi i policisë u shpreh se situata në pjesën veriore vazhdon të mbetet e brisht. Situata e përgjithshme e sigurisë në Republikën e Kosovës, bazuar në zhvillimet aktuale në vend, rehen dhe me gjërë, lësohet të jetë e qetë. Megjithatë, në pjesën veriore të Kosovës edhe me tutje, situata e sigurisë mbetet e brisht. Me mundësi të tensionimit si rezultat të aktiviteteve të strukturave ilegale dhe grupeve kriminale dhe terroriste. Ndërkohë, 77 zyrtarë policorë u tha se janë ndërhequr vetëm gjatë vitit që lën pas. Megjithatë, kjo po vlerësohet si trend në gjithë botën. Ndërsa këtë vit kemi 77 zyrtarë policorë të sasë vitit që kanë ndërhequr, për vitin 2023 po flasë gjithmonë. Edhe ato është edhe ndërhequrit e policëve dhe stafit civil. Pas prezentimit të gjeturave, raporti drejtorit të policisë vazhdoi pa pranin e medjave. Për këtë pati një arsyetim. Pas më shumë se 3 orëve mbledhja përfundoi. Në këtë rast Hoxha para gazetarëve foli edhe për aktivizimin e grupeve kriminale serbe pranë kufirit të Kosovës. Ai theksoi se grupi i Milan Radojçiçit vazhdon të qëndrojë në kufi dhe për këtë janë të informuara Kfori dhe Euleksi. Ka pas lëvizje të forcave serbe në pjesën veriore të Kosovës. Në fakt në kufit të Republikës Kosovës ne i kemi vrejt, i kemi monitoru dhe kemi kapacitet që me i monitoru. Faktikisht ne jemi duke punuar bashkëpunim me Kforin dhe Euleksin atje. Kemi mbaturin për bashkëta, Kfori ka shtu numrin e prezencën e vet me ushtar atje dhe me teknik. Hoxha edhe njëherë poi se policia ka ngritur kapacitetet të saja që t'i dalë ballë çdo tentative për destabilizim të vendit. Emisionin frontale vazhdo me informacionet të tjera dhe flasim për masakrën e Krushës së Madhe. Sot janë bërë 25 vjetë që kur ndodhe ky krim i rëndë, lider institucional kanë marrë pjesë pra në këtë aktivitet në ndërim të viktimave. Pjesë e këtij aktiviteti ka qenë edhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili ka thënë se duke parë krimet që kanë ndodhur në Kosovë, intervenimi i NATO-s ka qenë i arsyeshëm. Ai personave që ende mungojnë. Hapësira para parë nuk mjaftoi, prandaj shfrytëzohen edhe kodrat. Krejt këta erdhën ta shohin nga afër muzeun e masakrës së Krushës së Madhe që po përurohet këtë të martë. Pjesëmarrës këtu ishin edhe ish president dhe kryeministra të Kosovës, deputet e ambasador aktual.
Por kjo ceremoni nuk fillon pa prezencën e presidentes aktuale që nuk shoqërohet nga kryeministri apo kryeparlamentari. Para se gjithçka të nisë në sytë të gjithë të pranishmëve, lexohen emrat dhe mbiemrat e të vrarëve e të zhdukurve nga forcat serbe. Sedat Hoti, Ragip Hoti, Faredin Hoti. Si pas kryetare të komunës e Rauvecit, Smail Latifi, janë 243 persona të vrarë e 893 shtëpi private që u dogjen. Këtu në këto lindinat të butat e krushës madhe, gjaku rodhi rëke, dhe këtë gjak u bë muran lirie dhe nuk mund të ishte ndryshe, sepse për të arritur derit e liria e shumë pritur, duheshin bërë sakrifica privimet të mëdha. Serbët e dinin se mbajtja në nërëbri e popujve mund të bëhet vetëm me dhunë e terror dhe kështu mendon të ta bënte edhe paqësimin në thojza mortor të Kosovës duke e larë me gjak. Mirë po, këtë fjallë nuk i dëgjoj edhe ambasadori Amerikan Jeffrey Hovenier që nuk po i punon të pajisja për këthimit. Si të qofë si pas ti kjo ngjarje dhe tjera si kjo, ishin pikrisht arsyeja që NATO intervenoj në Kosovë. NATO veproj për shkak të krimeve të tmeshme, si kjo që kishtë ndodhur këto. Në të njëjtën ditë, sekretarja atëhershme SBA-ve Madeleine Albright tha se kemi të pamundur të negociojmë përderisa Milosevic i shton numrin e forcave, i cili sulmon civilet dhe i djeg fshatrat në Kosovë. Shefja shtetit tha se me këtë muzeum, kjo masakur nuk përkujtohet vetëm në përvjetor. Zërat e viktimave akoma kumbojnë. Kërkojnë njohjen e vuajtjeve, nderimin dhe kujtimin. Me këtë muzeum ne po e bëjmë këtë jo vetëm në përvjetor, por në secilën ditë. Prej sot ky muzej do të jetë në funksion të përditshëm të gjithë atyre që duan të mësojnë për krimet e lahtashme të cilat Serbia i kreu kundër qytetarëve të Kosovës. Më pas të gjithë së bashku hynë dhe pan nga afër gjithçka që u vendos në muzeu në masakrës së krushës së madhe. Përpara se në fund të vendosnin lule dhe të bënin homazhe tek varret e të masakruarve dhe të largoheshin. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka thirrur sot një konferencë për shtyp dhe para gazetarëve dhe opinionit publik ka prezantuar aderimin e radhës në këtë subjekt politik. Bëhet fjalë për ish generalin e UÇK-s e më pas FSK-s, i cili që nga sot do t'i bashkohet PDK-s. Bashkë me ishkrarët e Partisë Demokratike të Kosovës, luftoi për çlirimin e Kosovës. E pas 25 vjetëve ish komandanti zonës operative të Shales, Rahman Rama, vendosi t'i bashkoj kësaj partije ku shokët e luftës po gjykuën në Hagë. Aderimi t'i u bëj ditur nga kryetari i PDK-s Memli Krasniqi për mes një konference për media. E ish komandanti Forcës e Sigurisë e Kosovës antarësimin e partinë e luftës po e shë edhe si shërbim ndaj adheut. Qëllimi jam kryesor është të shërbej këti vendi. Dhe me këtë ideal do të vazhdojmë, do e jepë kontributin atë sa mundet. Pambarësisht, lëndorë e thonave që jemi, qëllimi jonë është integrimi i Kosovës në strukturat euroatlantike dhe në gjitha strukturat, sepse i takojmë një familje dhe qëllimi dhe synimi kryesor dhe i popullit Kosovës është që të jemi pjesë e strukturave të BE-s ose... Rama premtoi se do të punoj për fuqizimin e shtetit. Qëllimi i bashkimit tëm me Partinë Demokratike është shumë i thjeshtë. Partia Demokratike është një parti shtet formuese, shtet ndërtuese, gjithmonë duhet të marrë parasysh pavarësisht situatës se çfarë gjendet sot. Unë mendoj që do të dhom kontributin dhe do i tekalojmë edhe këto sfida që i ka veni. I lumtur me zgjedhjen e tij u shpreh Memli Krasniqi, i cili vlersoi lart kontributin e Ramës gjatë dhe pas luftës. General Lejtnant Rahman Rama nuk është sot këtu rastësisht. Ai me gjithë bagazhin dhe trashëgiminë e tij të madhe profesionale patriotike ka vendosur që të përgjigjet thirrjes së tij të brendshme, por dhe ftesës sonë si Partia Demokratike e Kosovës që të aktivizohet edhe një herë në shërbim të atdhejut të qytetarëve. Me 39 tur 2021, Rahman Rama dha dorëheqjen nga posti komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, duke u zëvendësuar nga nipi i ish komandantit legjendar të UÇK-s Adem Jasharit, Bekim Jashari. Pas saj, ai për disa muaj ishte emëruar si përfaqësues i Republikës së Kosovës në organizatën Qendra për Bashkëpunim të Sigurisë në Kroaci. Por është ndër edhe privilegj të jesh
pjesë e gjithë këtyre proceseve. E ata me të cilën General Rama kishte bërë luftën në lirinë e Kosovës, tash ndodhen në Hagë. Sot atje ka vazhduar procesi gjyqësor ndaj tyre, ndërkohë ka dëshmuar një ish diplomat amerikan i cili ka treguar se disa figura publike të saj kohë, pra gjatë kohës së luftës, i kishin thënë se UÇK-ja është një grup fshatarësh. Ish diplomati amerikan u doli edhe njëherë përballë ish krerëve të UÇK-s. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, Sean Burns vazhdoi dëshminë në ditën e dytë rradhazi këtë të martë. Avokati ish presidenti tashim thashit Luka Mishetic e pyeti dëshmitarin për numrin e ushtarëve që mund të ketë pasur në strukturat e UÇK-s. Ai duke u bazuar në informacionet e zbulim kundër zbulimit serb, pohoi se UÇK-ja kishte rreth 35,000 trupa. Që të krijonim një panoramë. 27.000 thuaj se ishin të parregullt. Këta ishin thjesht vendas, banor të zonave që mbronin fshatrat e tyre ose fshatrat ngjitur, por që nuk ishin në një forcë të organizuar. Pra nuk ishin në njësi ushtarake, nuk ishin në uniforma. Ishin persona që qëndronin pranë vendbanimeve të tyre. Burns, duke përmendur komunikimet që kishte me tashmë kryeministrin Albin Kurtin, veton surrojnë e Blerim Shalën, deklaroi se njëri prej tyre kishte thënë që UÇK-ja ishte grup fshatarësh kundër LDK-s. Albin Kurti po ashtu. Njëri prej këtyre personave në këtë kontekst tha se UÇK-ja përfaqësonte një njësi apo grup rebelësh fshatarësh kundër LDK-s dhe përfaqësues urban qytetar dhe të sofistikuar, të cilët përfaqësuheshin nga presidenti Rugova. Kjo është diçka që nuk do. Dëshmitari vuri në pa dhe rolin e rëndësishëm që kishte Jakub Krasniqi gjatë kohës së luftës, duke thënë se kishte besim të madh tek ish-zëdhënësi UÇK-s. Jakub Krasniqi jetonte sipas parimeve të Besës dhe këtu e kam fjalën për faktin se ai ishte nga ata persona që po ta jepte fjalën që diçka do të ndodhte, do të kryej. Atëherë ne mund të largoheshim me besimin më të plotë të mundshëm se ashtu do të ndodhte me të vërtetë. Ish zyrtari amerikan tregoi edhe shqetësimet e shtetit që përfaqësonte në atë kohë me rrjedhën e ngjarjeve në Kosovë. Administrata e Clintonit ishte shqetësuar që nëse situata do dilte jashtë kontrolli, Shtetet e Bashkuara dhe NATO-ja do përballeshin me një Bosnjë të dytë. Parashikimet e SBA sipas Sean Burns ishin që do të kishte akmarrje pas intervenimit të NATO-s, pasi politika serbe ndaj shqiptarëve ka qenë tmerrshme. Për ata që e bën luftën, ka folur në një intervist për televizionin publik edhe aktori i njohur Enver Petrovci, i cili ka thënë se lufta i ka sjellur dhe me pas i ka bërë pas luftë lider, disa prej atyre të cilët kanë udhëhequr Kosovën dhe pra e kanë shpallur pavarësinë e Republikës e Kosovës, mirë pa e ka konsideruar se nëse s'do të ishte lufta, ata do të përfundonin si mësues fshati apo bodyguard. Duket se ky nuk bën, ky është shumë i mençëm. Ky jam i sigurt më shumë ka lexu se sa krejt parlamenti bashkë. Po. Edhe shihet, se mund të jesh një njeri të lexueshëm me mbyt, me veshje, me çka dijon, me qëndrim, me folirancia. Kjo është, ky shihet se është njeri, po ai nuk lexon tash, pse është bërë kryeministër. Ai ka lexu prej që ka qenë 2 vjetë e gjysh. Po. Ne se shkojmë 60, ose të broj. Pra, kjo e ka përgadit, si që tash për banesën. Kërë ka përgadit vetën për me bubo diqka. Nuk bërë që se këta tjerë t'i ka linë kohëm, zemra ime, adinin, këta tjerë t'i ka linë kohë. Lufta i ka bërë këta. Po vërtetohet ajo që artistët lindin në luftëra, që është një tanje? Këta kur gjithë këshin qenë, po mësë këshin qenë luftë. Shumica e t'yne. Këshin qenë në mësusa, në bodyguarda, në shi. Kur gjithë këshin qenë, këshin kalua për neshë. Televizion s'kishin mujt me jukur. Kjo s'kam, s'kemi nevoj për ta. Po koha i bën. E Albinin se ka po koha. Albinin e ka po vetë vetë, ka punu, ka lezu. Self-made, po pra, edhe ka... Vetë kryuar. Po pra, ose vjosën. Kjo deklarat ka nxitur reagimet të shënta në radhë të parë të kushtarët të ushtrisë lindore të Kosovës, të cilët sigurisht janë ndier të fyer me atë mënyrën se si ka portretizuar aktori zoti Petrovci. Njëra prej këtyre ushtarëve të UÇK-s që ka reaguar është edhe Mimoza Shala, pra e cila mund të llogaritet si ushtarja më e re ushtrisë lindore të Kosovës. Përshëndetje Mimoza. Përshëndetje.
E kam parë postimin që keni bërë në Facebook, ku keni thënë që keni postuar një fotografi, besoj që do të shfaqet edhe në ekran, ku keni thënë që jeni duke gjëruar filmin Liria, mirë po aty Enver Petroci nuk ka pasur asnjë rol. Po, është e vërtet. Në fakt, në këtë filmin Liria, që realisht nuk ka qenë film, ka qenë e vërtet, ju besoj që keni rolin më të veçantë gjatë gjithë jetës tuaj. Po, sigurisht. Unë ne thash atë me ironi. Po. Në kuptimin që ne e kemi jetuar atë që në fakt zoti Petrovci ka mundur ta dështoj në aktrim një gjë që të cilën ne e kemi përjetuar një jetë. Dhe jo që të them të drejtën, nuk ishte fyese ajo deklarat, por më shumë më habiti, sepse e para nuk e di çfarë mendimi ka zoti Petrovci për mësuesit. Aq i ult është ai profesion? Mm-hmm. Sepse çdo popull një mësues ose një mësuese e sheh si të shenjtë, sepse secili prej nesh ja u le fëmijët në dorë dhe ndërtojnë gjenerata. Pastaj çdo profesion tjetër sigurisht që njerëzit zgjedhin të jenë. Mirë po luftëtarët e UÇK-s, të gjithë e dim që në moshë kanë qenë të rejë dhe nuk kemi mund të jemi edhe profesionist edhe luftëtar mm-hmm. në kohën kur zgjidhja vetme ishte lufta. Çfarë moshe ju keni bashkuar luftës së UÇK-s? Ende pa imbush 17, 16 vjeqare, mm-hmm. por që nuk kam qene vetëmja, këtë moshë kanë pas shumica dërmuse e luftetarëve të UÇK-s. Mm-hmm. Dhe sigurisht së pa dushim që jeni krenore për angazhimin tuaj në luftën UÇK-s, mirë po besoj që nuk dini mirë kur dëgjoni deklaratat e tilla çu të zotit Petroci apo dikujt tjetër, kur flet në atë formë për ata të cilët pra kanë luftuar për lirinë e vendit dhe si thot Petroci do duhet të përfundonin në mësues apo eventualisht në bodyguard. A ka vende të tjera ose profesione të tjera të cilat pra duhet të kenë ushtarët të UÇK-s apo thjesht duhet shihen si profesione të caktuara të cilat thatë edhe jo, pra nuk është fyrje ti jesh edhe mësues, mirë po mënyrën se si e tha lën më në kuptu. Po, është tendencioza ajo si e tha. Mirë po unë besoj që jo vetëm luftëtarët e UÇK-s, po do duhet të ndjeheshin keq çdo qytetar i Republikës së Kosovës. Është shumë interesant. E di që serbet e kanë një, si them, parull, ku thojnë shqiptari mirë, shqiptari vdekur. Zakonisht, shumica njerëzve tek eprorët e UÇK-s, luftëtarët e UÇK-s, të cilët kanë rënë dëshmorë, shkojnë i bëjnë ndërime atyre njerëzve. Këta që janë gjallë, thuaj se u pengojnë. Mirë po, si luftëtarët e UÇK-s, sot, janë në profesionit të ndryshme dhe kanë arrit në çdo sferë të jetës. Nëse e ka pas me një emër të veçantë, atëherë le ta thot emrin, mirë po mua më duk pak edhe, jo pak, po gogja shumë servilizëm, se e pash pas reagimeve që patin disa bashkëtetarë, e dëgjova intervistën. Mm-hmm. Është shumë interesante, edhe kjo pjesa kur foli për kryeministrin e sotëm, mm-hmm. Nuk i kam dëgjuar deklaratat të tila para se të bëhej kryeministër zoti Kurti. Njëjtë, sikur që nuk e kam dëgjuar kur ish krerët e UÇK-s kanë qenë në krye të shtetit duke thënë deklaratat të tila. Pra ndaj mendoj që thjesht me këtë gjë, zoti Petrovci i tregoj vetë vetën më shumë, mirë po dhe qëndrimet e ti i karshi UÇK-s. Nëse njerës si Petrovci e kanë kompleks që nuk kanë mundur të jenë pjesë UÇK-s, sepse për mendimin tim në atë periud se cilin e ka thirë atë dheu që të përgjigjej në liri, për liri, atëherë ne që kemi qenë nuk i kemi bërgja skujt që të dëgjojmë deklaratat të tila, si dëmos nga njerës të cilët dorën zemër, a e është profesor. Mm-hmm. Dhe mu do të më vinte shumë keq nëse do të flitej kështu para studentëve nga një profesor në ditë sodit, mm-hmm. ku të gjithë e dimë që nëse ka bo diçka kthesë të madhe në këtë historinë e vonshme është UÇK-ja. Nuk po them që ka fillu dhe ka mbaru me ne, sepse brezat të tërë kanë kontribuar, mirë po me folnat formë, kundrejt asë një luftetarit UÇK-s, asë një figurët saj, nuk është drejt dhe nuk i shkon për shtati asë një shqiptarit. Mimoza, të falenderoj shumë që u inkuadrua drejt për drejt në emisionin frontal. Faleminderit juve për ftesën.
Pra ishim në lidhje direkte me shoqëtarën e Ushtrisë Lindore të Kosovës, nuk i ka mbushur ende 18 vjet kur ishte bashkuar luftës për lirinë e vendit, sikur që mira vetë të tjerë kanë janë bashkuar kësaj lufte për ta çliruar një herë për gjithmonë nga Serbia. Mirë po, siç ka thënë zoti Petrovci, nëse nuk do të ishte lufta, këta njerëz do të përfundonin si një bodyguard apo si një mësues fshati. Realisht nuk ka asgjë të keq që ti jesh mësues i fshatit, nuk ka asgjë të keq që ti jesh pranë nga një fshat. Edhe unë kam ftuar pikërisht në sulmin e misionit frontal një ish mësues. Pra ka qenë mësimdhënës në shkollë, mirë, po më pas që ka bashkuar luftës së Ushtrisë Lindore të Kosovës, është bërë komandant e më pas gjatë luftës ka pasur pozita të ndryshme shtetërore, përfshirë tu edhe pozitën e zëvendës ministrit të punëve të brendshme. Edhe unë kam në sulmin e misionit frontal zotin Isa Xhemalaj. Zotë i Gjemale, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që erdhe në mision. Sigurisht, arsye pse jeni ju, është një deklaratë e zotit Petrovci. Dhe unë kërkova kështu në për shokë dhe në përmes që njerëz të cilët përpara se me qenë pjesë e lutës, kanë pas një profesion të caktuar, mësos kërkojsha, ju keni qenë mësos në shkollën... Shkollën fillore Shurt Galica në Abrit të Epër me komuna Drenos. Është keq, është fyrje me kanë mësos? Po ta shumë varet se kush flet për mësusin, ta zam, kur nëse flet Japan, tek japonezët, fjala ma e mirë, edhe vetëm edhe perandori për kulet para mësimdhënësit. Nuk ka profesion më të mirë se mësimdhënësi. Se cili që dalë me u bon dikushi, qoftë edhe ky aktor, dikush tjetër mjek, dikush inxhinier, dikush, ka dalë pe i mësusit, prandaj, atëherë sot një mungesën që tani më nuk jam mësues. Kam punuar për 10 vite në arsim, kam dhirë 10 gjenerata, edhe është kënaqësi e madhe kur ata i takoj, qoftë në fshat atje, qoftë në Drenas, qoftë këtu në Prishtinë, i takoj në spitale, i takoj në kantiere, në ndërtimi, sepse tash janë mjek, disa prej tyre janë inxhinierë, nuk ka kënaqësi më të madhe se e din kur shkronjat e para, mësimet e para, diturinë e parë e kanë marrë prej një mësuesi atje pikërisht në fshat. Ndërkohë fotografia po na shoqëron që ju jeni këtu po besoj. Po, se nuk më duke për ato. Ajo në mes është motra, ndërsa është profesori i edukatës fizike, është një ekip i vojzave që në vitin 1996 e kanë marrë vendin e parë në volejbol. Megjithëse në kushte rrafona, jashtëzakonisht pushtume prej atyne që aktorive që i ka bukur miq, po këta, megjithëse ato kushte këto vojza kanë marrë me kohë vendin e parë në komunën e Drenos, që dikun ka pas 26-27 ekipet komunës, pas ta e kanë vazhdu nivel Kosovës ato. Si unë djeve, kure e dëgjohë deklaratën e Zotit Petrovci, sepse na po flasëm nuk është tjesh një individ, Zotit Petrovci, e tha edhe Mimoza, është profesor dhe tash nuk e dim nga s'ka ju legjeran studentve, mirë po është edhe aktor, mund të ketë një ndikim dhe kam bështypjen që në bazë pozicionit që kemë, do t'jemi të kujdeshëm në atës që ka flasim. Si unë djeve kërë dëgjohë deklaratën e ti? Arsim me të drejtë jetojmë në kohën e informimeve të ndryshme edhe bukur me kujdes i përzgjidhi kërë marë, ose mundohem të di cilë është një lajmë i rejshmë dhe cilë është real. Mashdosh që të verifikoj në 2-3 portale, rrjete sociale, të hy pastaj, edhe të verifikoj që është. Unë jeva jashtë zakonisht kesh të pos parasysh se është një figurë publike, po fatkeqësisht si ky mendojnë edhe disa të tjerë. Hish me larë se para 2-3 jave në një intervist në shesh, një i moshuar, dikun bi 60 vjetë, thëtë, pas liberalizimit vizave ku do ta bëni vizitën e parë dhe ai me një kënaqësi shumë të madhe thotë vizitën e parë do ta bëj në Serbi tek presidenti im Vučić. Por unë aty nuk kam parë përkmosën në fund ka mund të jetë vërtet një njeri pa ndaj ndikim në shoqëri. Por figurat publike, veçanërisht një aktor i niveli të tillë ose çka do të thotë ai ka një ndikim të jashtëzakonshëm në Shqipëri, sepse tani kemi 25 vite pas luftës dhe dje me vajza që kanë linë luftës i kanë 25 vite edhe ata fillojnë edhe nashohin neve që ishim simsus që simsus fillum luftën që e përfundum, nashohin krejtë si fshatar. Gjo që edhe këtu edhe ky dhe njerëzit si ky kanë gabim shumë tronë. Nuk arbo lufta u që ky është prej fshatarve. Unë në komandën time, u kam qenë komandë batalioni, kam posë
me dikon rreth 50 që kanë ardhur prej Prishtinës, domthonjë që kanë qenë student, shumica aty ne kanë qenë prej Prishtinës. Kjo me 10 ra dëshmor, mjafton me pas statistikat janë që janë pikërisht qytete, për shembull, përmet Vula, është nga Gjakova, ki me qindra ushtor ka pas nga Prishtina, ka pas nga Peja, ka pas nga Gjakova, ka pas nga Prizreni. Edhe është tepër e ulët të përgjithsohen sanet, thuhet se këta kanë qenë disa fshatorju, se cili ka qenë ai që ka dosh lirinë më shumë, është bashku radhëve të uqykjo. Se cili që nuk i ka pas privilegjet e enverë për truftit dhe njerëzve të ti dhe familjes tina, dhe ju ka bashku luftës, në cilën dë furnë të mundshme e ka luftu pushtusin sërbë që fol aty asoj luftë, fol aty angazhimi, fol gjokut, sot e kem lirinë, edhe sot kjo liria jep lirinë të drejtën edhe enverit, edhe shumë enverave familjes. Veç fola së luftës, siç ka thënë zoti Petrufsi, kanë qenë privilegjuar. Po, veç fola së luftës, siç ka thënë zoti Petrufsi, pra ju ka dhënë mundësi disa njerëz me marr pozita kyçe në udhëheqjen e shtetit. A ka qenë problematike që vendin, shtetin e Kosovës me udhëheqjen njerëz të cilët e kanë udhëheqë luftën për çlirim? Nëse kanë udhëheqë ata që kanë kry shkollën Kumrovc edhe në Beograd, shumë më mirë udhëheqin këta që kanë kry shkollat në Universitetin e Prishtinës, sepse nuk ka ndaj diçka më shumë as Universiteti i Beogradit, i Zagrebit, se sa i Prishtinës. Të gjithë ata që kanë udhëheqë shtetin deri tani, janë shumica e tyre, janë kodër Universitetit të Prishtinës. Nuk është ndaj punë, ku me ditë se shka pa u bëjka, se duhet me qenë veta me krynë në Beograd, në Vijenë, ose dikun tjetër, për me udhëheqë shtetit. Në fund fundit janë çështje politike që e determinojnë se kush duhet me udhëheqë shtetin. Ta zonë në kanë udhëheqë, Isa Mustafa ka udhëheqë, Hashim Thoçi ka udhëheqë, Ramush Haradinaj. Ujë, zoti Petrusi, në një intervjist që e kesh dhënë për një intervjist tjetër, se tash po dolen intervjistat plot ti, njërën për tyre kesh thënë që as 2% nuk i ka bo Miloševiqi Kosovës, o e ka bo Isa Mustafa dhe Hashim Thoçi. Po tash edhe kja parula se shteti për 20 vite a shkatruar si mof pjesë e kësoj pjellës të kësoj propagande. Kjo në delë se Miloševiqi me forcat e veta policore ushtaroke, deri në vitin 1999, e pas ka ndërtu Kosovën, e pas ka zhvillu Kosovën aqë shumë, sa që kur erdhen këta, Isa Mustafa, Hashim Thoçi, Ramush, e pas kanë shkatru. Pra ta thash, janë një gjenerat që tash ka 25 vite. E ata nuk e kuptojnë që deri në vitin 1999, Kosova ka qenë tërsisht e pushtume, eksploatume, pa të drejtë arsimimi, pa të drejtë të shëndetësi, tek pas vitit 1999 ka fillu ndërtimi i saj. Dhe pikrisht këta që e kanë ndërtu, e kanë vujtë më shumë të jepora, kanë pas jetën rrezik, po flasëm për pjesën e luftës. Pastaj një ndër proceset më të rona është zhvillimi i Kosovës, edhe shpallja e pavarësisë e kanë bërë edhe këtë hap. Domthonjë të gjithë këto procese që kanë zhvilluar, proceset historike këtij vendi, janë pikërisht këta njerëz që kanë pasur ekzistan... vizion edhe qysh me shliru, edhe qysh me ndërtu, edhe qysh me zhvillu shtetin. Po edhe sa ekziston ky po i vujn pasojat. Po. Pse atë ekziston ky ky vlerësim, ky gjykim për këta njerëz? Po shiqja, janë një pjesë e një kategorie njerëzve që gjatë kohës së pushtimit kanë qenë bashkëpunëtorë shumë të mirë të pushtetit, dhe të pushtetit serb. Dhe në kohën e tyre, edhe sot kajnë e vajtojnë për pushtetin e Titos. Unë kam dëgju me 10 herë me thonë, e valla, kur o ko Tito, nga kena bo se po. Pse? Se pushteti për me Romi, në nëshmu, me në nëvlerësu shqiptarët, ju ka dho privilegje. Dhe këta njerët kanë posë, ju ka dho banesa, ju ka dho në kire. A ke marrë të si mësës në i banesë? Si mësës, a ke marrë? Pas lufte, pushteti i sërbë u largu. Këta nuk mujten me u largu, sepse ishin të friksum me shku atje, kështu që e njëten vetën matë sigur që nejten Kosovë. Edhe bënin mirë që nejten. Edhe u trajtuan jashtëzakonisht mirë, u trajtuan si shqiptarë. Po, na nuk mujtë më, me jo botë njëtat për titat privilegje që jo ka bo sistemi Titos edhe sistemi Miloševiqit, sepse nuk kanë qenë të përgaditur. Asë kjo dhe ta tjerë, se kanë posë shumë probleme edhe me pashtien verin në aktrim, besa, unë kam dëgju kur thëtë, kam probleme gjatë aktrimi kur flasë Shqip, sepse shumë më mirë e luj rolin edhe aktrej kur flasë sërbesht, tu që
Ka ndonë kodra të reja, generota të reja që shumë a mirë flasin Shqipë dhe Sërbit edhe Enveri nuk mund më me hynë asë në konkurencë me ta se nuk e ka në e rëllë të mirë gjuhë e Sërbe. A ke pos privilegjet e në atë ku, kur ke qenë për shumë se mdëndës, privilegjet nga pushteti në atë ku? Jo, kem qenë të ndjekur jo, po mbuj me thonë 90% e Shqiptarve kanë qenë të përndjekur. Unë e di me çfarë vështirësis kam përfundu studimet, se edhe kolegët e mi të asoj kohë veçanërisht këta që kanë qenë student pas vitit teletalon dhe suprimimit të autonomisë edhe indeksin e kanë marrë. Unë kam pas kolegë që e kanë detyru me hangër indeksin edhe u kohë e vështirë. Mbi 100.000 shqiptarë kanë qenë të burgosur nga regjimi Titos edhe regjimi Miloševićit. Mos harroj se ta po kujtojnë që na nuk dim për ta. Na e dim edhe kur orë Miloševićin në fushë Kosovë, që në rrëllët para ka posë bukur dhe shqiptarë të kalibrit e nverit e shumë madhë mlajë se so Enver Petrovci. E që mrena të kshikusit e se këthejmë në ato, kur ka narë në fushë Kosovë, më duke të ka qenë martë 1989, e kanë marë dhe plisat i kanë qitë përbo duke se jem shqiptar. Këta sistemi i ka qujtë shqiptar në dërshumë, ose për shtene Albanci. Në kohë që na, pas viti 2000, nuk e kemi ditë, po, për shkak se në uvranë shumë gjatë luftës dhe jem kombi vogël, na këty në kemë dash me imbyllë sytë, po, nuk e epim të drejtë në kërkuj, me në shohë dhe me në ofendu, pse aj pas ka postë, ose ato familje kanë postë privilegje gjatë kohës, po nuk ka të drejtë me fy njerë që kanë bërë sakrifit, kanë bërë dje me vojza. Këta asë njerë nuk i kanë bërë këtë kategori të jashorej, nuk i kanë bërë në Mejet Gjakoves, nuk i kanë bërë në Rezol, nuk i kanë bërë në Izbit. Të pakten se këta nuk mujnë asë me shku me të sot drejtë, se ende padrën të ty në i kanë Beograd. Dhe duhet me morë leja atje. Këta duhet për më një pak shqiptarë, me shku ka një herë, me bëho morë qoftë meje, qoftë në Izbis, qoftë dhe në tjera, ku jenë bëho masakra pikri nga furta që këta kanë bashkëpunu me ta. Po, se dhe për të shëruat dhe për shikusit, por edhe për të diskutuar këtu, se nuk është qëllimi ne këtu që po kryzojmë zotin Petrovci në thjesht, po duhet në me folë për profilin e njerëzve të cilët pra kanë dhoni kontribut të caktuar qëftë në arsem qëftë në qlirimin e Kosovës e me pas edhe në shtetë në ndërtimin. Që që mos të mirëm shumë me Enverin, mos të sulmojmë edhe ne, kam zgjedhur disa fotografi, nuk e dini se në ndonjërin për këtyre fotografive e një, apo do tjera e një. Kjo është bonë Cerovik, është heroj Muj Krasniqi, është Halil Bytyqi, ose është qujtë Thera, Muja ka qenë komandanti i brigadës, është Beqerë Goshi, është kanktori, dhe këta jenë kryesisht në djemë të UQK-s të brigadës 113. Katonor krejt. Konkretisht Muja është i plagosë dhe i plagosë në vranë. Po thamë katonor krejt. Po, të gjithë katonor. Nuk e di, a ka në e që ka orë pe i qytetim, në të me posë, nuk për një, po shumit sa mu i me thosë që jenë katonor. Amo trima. Po, nuk është shliru asë një vend me lapse dhe me letër. Të gjitha vendet jenë shliru nga kryngritjet, nga revolucionet, nga lufta, nga vujtjet, nga sakripica. Se për rryshe nuk do të hy kërkut luft, se unë kam ponu në arsim. Dhe asë një tru dëshirë nuk kam posh me hynë luft. Se të thash kam ponu me nëzantë dhe e kam dosht atë profesion shumë. Po, erdë momenti që ma, sa do që e dënë arsimin Shqipë, edhe i dënë zonë, se tërë momenti që ma shumë e dëshë lirinë. Sa ka qenë i vështirë për ju, Zotë Gjemajlaj, dhe më kalimi me lanë ditaren, me kapë armen, me bashku luftës? Ashtë të vendim, jarë zakonisht i vështirë, sëtë kush ka fëmi e dinë, sëtë kur pregaditmi me shku në deti edhe për kemë bukur dënë nga rkesa, një darkë ose një drekë, për kemë bukur nga rkesa me shku. Më së flasë ma me morë vendimin edhe me hynë luftë që realirë, gjitha ta që e kanë vesh uniformën, e kanë po vetën të vdekur, e ka po dhe babaj vetë, a djollë të vdekur, e ka po dhe vlovi vetë, e ka po dhe motra vetë. Pa parësirë që fati e ka pështu, ato dhe disa për i ty në janë gjallë, po mi 2500 me uniformë, i janë vro, arë vendim të jeti vështirë. Vetëm aj që ka print, që aj ka fmi sëtë, edhe kur fmi e i vetë, i shkën qoftë një rëzik, edhe në skijim kër i shkën sëtë, print i stresohen edhe se mësë po ka. Arë vendim i arë davanit i ronë, po arë vendim i kohës edhe i dëmës dëshëm. Se unë vetë për vetë i kam thonë, unë nuk du me vdekë për gjithë ditë pe i serve. Unë du me arë një ditë dhe du me vdekë një ditë. Po ju për
pa luftu me ata që po manzin jetën mu, bashkëfratorve të mi edhe shqiptarve të Kosovës. Pra, vjen një moment kur thua diçka, nuk po du për dit. Është e vështirë me po print të ti rroh pa asë një shkak. Është e vështirë me po koleg tu në arsim të ti rre pa asë një shkak. Është e vështirë, unë kam po njerëz në atë kohë ndrena që i kanë detyru me hunger bori. I kanë detyru lëj veprimesh. Nuk mund t'jesh për dalë në aspektin fetor, muslimani mirë, sepse në vitin 1996 ka qenë një poli që ka orë pak para iftori edhe ka me ka ditë që është në gjinush, një marë ka dhet pitol, ka ndrenase, edhe ka në di, kesh keke, ndirë që është në gjinushum, është me Ramazan, javo ke një qebap edhe dhe të rejke me përbi, edhe ato një urë para iftori. Kjo ka qenë një vdekje për dishme, të që unë, jo vërën mund, po, përmi gjysa e arsimtarve të shkollës time kanë qenë në rodhët të UQK-s, shumica e mësimdhënësve në tërë Kosovën, që kanë pasë rastin dhe një gjatë luftës, disa dhe pas luftës, kanë qenë arsimtarë mësimdhënës, po atë frymëzum drejt edhe në aspektin kombëtar. Po, për fond, ju vëtëm për Enver Petrosin, po të gjitha ta të cilët, pra, kanë ato vlerësimet, ato gjykimet e tyre për ata të cilët e kanë bërë luftën në UÇK-s. Cili është një koment ose një porosi për gjithë ata që mendojnë këtë formë? Pora është një defekt që nuk është miratu një ligjë që mbron luftën dhe ja jep të drejtën edhe kolaboracionistëve me ta shoh luftën. Kjo është një emet që është bon me kohë dhe fatë keqësisht po vazhdan ende me pas një mungisë. Aty ne ju kisha sugjeru që mos flasin sepse nuk është problemi tek ne të gjallët. Po ata prekin me rreth 14.000 njerëz që kanë dhënë jetën për këtë tokë. E ata ende i kanë familjarë. Nuk jem të folë për një luftë periudës Skënderbeut. Jem të folë për një luftë kur njerëzit, nonat, babalarët, ende i kanë gjallë ata që kanë dhënë jetën. Jem të folë për 1432 fëmijë që janë vdekë, e që nonat e tyne do të kishin thonë, e, po fëmija jem sot i të kishtë 30 vjetë, sot i të mashtu, e prekin, lëndojnë, gjerë zakonisht shumë njerëz, veçanërisht njerëzit kur kanë qoftë pozita publike, qoftë tortit, qoftë skencit, qoftë, por duhet jenë shumë kujdeshëm. Nuk e kam unë problemin se që ka thuan për i sa gjemuj, nuk o shumë, se jam su dhe 96, 97, me më shoha, me më thonë dore gjatë të sheshelit e gjatë. Po problemi unë që unë kam aty ta fërpmi të shërbon masakra e delijajve, që ta kur dikush i thëtë, nëllët një nona dhe një babë thëtë, a fu, për këtë liri që këta përmashojnë vorin e djallit, pas ka dhonë jetën djallit ose vojtajmë, kjo është të nëmë, për e ju kësha dhonë, ju lutëm, ndaloni, dilni vetëm 5 minuta në vendin e dikuj që ju ka vra djalli, ose atyne që ju ka vra djemët dhe vojzat, të atyne ka prej atyne që ka dhe 4 dëshmur, të zomë është atyne pikresht në tërdeft, është një rast e plët e rast e. Dilni një herë në pozitën e ti, pas taj falni. Mos rini gjithë herë në pozitën e sërbëve. Kur një herë që 100 vjetë sërbë me shqiptarë nuk kanë qenë meqë, pavarësi që e në mundu për 50 vjetë me mjëllë vërlazënin bashkimin. Kur mund këtë dikosh në i familje, për që kanë qenë shumë pakta e shumë vogla, po dilë një herë, mësëri gjithë në pozitën se tash do të bëhet mirë, se me sërbë kemë kalu mirë. Dilë dhe banu baba ose nona, e saj nona të gjakovare që është të ranë. Të ofrën, e dilë pozitë, pa faj. Mirë, në të falëndërë shumë që ishë në emisionin frontal. Ishte knaqësi, Arsim. Dërgohë shikus të ndëruar, në vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera, mbesim ende pra me vlerët e luftës, kësa i radhë flasim për invalidet e luftës u shtiri qëlimtarë të Kosovës, të cilet për 3 vjetë nuk kanë pasur mbështetje nga qeveria Kosovës, sa i përket pra financa për të blirë dhe për të siguruar protezat. Mirë po se gjithë duke tash një gjëtit, një problemi t'il, është të i kaluar për këtë qështje sot ka folur edhe Ministri i Shëndëtësis Arben Vitia në Komisionën për Shëndëtësi në Kuvendin e Kosovës. Agjendën e kishte tashmë të caktuar. Prandaj, Ministri i Shëndëtësis Arben Vitia bashkë me zëvendës drejtori në Fondit për Sigurime Shëndëtësore, Bojar Kaquri, këtë të martë erdhën të raportojnë në Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike. Këto udhëheqëse i MSH-s dha një lajm të rëndësishëm për fëmijët e prekur nga sëmundjet malinje. Është rritur tavani i bulimit financiar për rastet në sëmundjet malinje për personat mbi moshën 18 vjet, ku me udhëzimin administrativ para prak maksimumi për këtë kategori ishte 30.000 euro, ndërsa me udhëzimin aktual
është 80% e vlerës së çmimit referent. Për këtë deklarim të tij, sqarim e shtesë kërkoi kryetaria komisionit Hykmete Bajrami. E përmendët tani që deri në 70% nëse nuk gaboj, smundjet malinje do të mbitet 18 vjet. Ndërkohë që për parën, do të thonë 19 vjet, 100%. Përveç kësaj, ai bëri të ditur se të gjithë invalidët e UÇK-s do të kompensohen për proteza të reja. Dhe të gjithë invalidët e UÇK-s do të kompenzohen për mirëmbajtjen, për protezat e reja, për cilët natyrisht është obligim, është më spahti që mund të bëjmë për këtë kategori. Në anën tjetër, zëvendës drejtori fondit për sigurime shëndetësore Bujar Kaquri, tha se qeveria Kosovës i kanë darë 15 milion euro shtesë këti fondi për programin për trajtim jashtë vendit. Gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Buxhet dhe Financa, vitia tha se fondi vitin e kaluar në total ka shpenzuar mbi 22 milion euro. Kërkesa për invalidëve të shtesë trimtore. Emisionin frontale vazhdojmë me tema tjera, sigurisht do të sillim rreth luftës, pra janë bërë 25 vjet nga masakra e Krushës së Madhe, sot atje ka qenë edhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, ku ka thënë se duke parë se çfarë ka ndodhur realisht në Krushë dhe në vende tjera, atëherë e kupton se sa i rëndësishëm dhe sa i domosdoshëm ka qenë intervenimi i NATO-s. E pikërisht në Kosovë për 25 vjetorin e intervenimit të NATO-s do të mbahet një konferencë ndërkombëtare dhe nuk kam ftuar në studion e emisionit frontal profesorishën Remzi Shahini Hoxhë. Profesorish, mirë se erdha. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Do të flasim për këtë konferencën ndërkombëtare të intervenimit të NATO, sepse ka një përpjekje të Serbisë dhe të Rusisë, sigurisht gjithmonë e kanë kundërshtuar vazhdimisht, mirë po patën një përpjekje mbrëmë dhe në Këshillin e Sigurimit që diskutohet a ishte drejt apo jo, të gjithë besoj din sa i drejt ka qenë intervenimi. Mirë, po ju keni vendosur të bëni një konferencë ndërkombëtare pikërisht për këtë çështje. Po, ne në bashkëpunim me Universitetin Arkanzasit kemi vendosur që ta mbajmë një konferencë ndërkombëtare ku kemi ftuar studius prej krejt botës që merren me këto tematika që të diskutojmë e pikërisht në këtë kohë në të cilën po ndodhin shumë konflikte tjera në botë. Besoj që ka qenë më së nevojshme që të shënohet, jo vetëm të shënohet kjo ditë, si ditë shumë e rëndësishme për neve, mirë po edhe të diskutohen çështjet që kanë të bëjnë, jo vetëm me intervenimin për çështje humanitare, po edhe me për demokracinë, për të drejtat e njeriut, për ndërtimin e shteteve. Edhe kjo ka ardhur si një bashkëpunim që kemi pasur që një kohë të gjatë me Universitetin e Arkanzasit. Semestrin e kaluar në kuadër të departamentit tim, do të thonë departamentit të gazetarisë, kemi pasur një profesorish nga kjo universitet, e cila është profesorish emeritus, do të thonë në pension, edhe ka rrjedh si ide sajna që ta shënojmë 25 vjetorin e sulmeve të NATO-s në Kosovë. Profesorishën Standëfër, ne kemi nda, unë kam qenë një koqire në departamentin e gazetarisë, kurse në departamentin e shkenca politike ka qenë profesori Arben Hajrullahu, edhe kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm semestrin e kaluar, kështu që përgatitjet për këtë konferencë kanë zgjat pothuajse një vit, sepse ka qenë mjaft e vështirë që të ftojmë njerëz prej gjitha vendeve të botës që ti bim në Kosovë edhe për ta. Do të vinë këta, do vinë ne kemi gjithë një zgjidhje të mesme, do me thonë konferenca është hibride, do tjetë persona që do të vinë këto, po dhe të tjerë të cilët do të bashkohen online. Po. Do të ketë pjesë marrës, do me thonë, jo vetëm studius, po edhe bushtetas, edhe njerës të tjerë të cilët kanë pasë rëndësi në këto procese. Dhe qëllimi është? Qëllimi është që diskutojmë, do me thonë, gjitha aspektet që kanë të bërnë me paqen, sigurin, demokracin, rujtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut. Po edhe të bim njerës të tjerë nga venet të tjera që do të, nështëta, do të shkëmbejnë edhe përvoja tjera. Para se gjitha është konferencat shkencore,
I naturisht i shërbejnë kontributit shkencor, mirë po i shërbejnë edhe rjetizimit të njerëzve, studiuzve të njëjtës fush, edhe kjo është po ashtu një prej qëllimeve tona. Mirë po, mbajtja, më falë Arsen, mbajtja një konferencë të tillë në Kosovë, besoj është shumë e rëndësishme në momentin në të cilën ndodhemi, sepse e ndryshon imazhin, ndoshta shpeshherë të gabuar, të krijuar për Kosovën, po edhe promovon... A ka dikush, profesoresh, a ka dikush që mendon, përpos, flasë, Serbisë dhe Rusisë, edhe Kinës ndoshta, që intervenimi NATO-s ka qenë i pa drejtë? Unë mendoj që pikrisht në këto ditë, bota është pothuajse pak e ndarë me sa i përket këtyre intervenimeve humanitare. Ne kemi pas se çka po ndodhë në Gaza, edhe prapë pot, do më thonë, vendimin e këshillit të sigurimit të mbrëmshëm rreth çështjes konfliktit në Gaza dhe naturisht që ekziston gjithmonë tendenca që Kosova të paraqitet më keq se sa që ka qenë edhe tërhiqen paralele. Do më thonë të pas parasysh që Rusia gjithmonë e ka shfrytzu për gjitha sulmet e saj, të fillu prej pushtimit të Abkazis, mandej Krimea, tash lufta me Ukrainën, e ka shfrytzu konfliktin edhe luftën Kosovë që ta prezantoj ashtu si që ka dash, dhe me thonë. Edhe tërheqja e këtyre paraleleve ka qenë shumë e dëmshme për neve. Unë dje lexova një artikull në Neue Zürcher Zeitung, e cili kishte një titull shumë negativ, më i me thonë, sepse thojke që intervenimi NATO-s nuk ka qenë pika këthyse, po ka qenë një epizod. Në fakt, në tërsi artikulli nuk ishte aq negativ, sa që më dok titulli i ti. Mirë që këtë komplet artikullin, se zakonisht është titull e zohë. Mirë po, ajo tregon se qysh është tendenca sot, që është, do më thonë, Serbia në nështop lëbën që ta prezanton që sulmet e NATO-s kanë qenë të pa legjshme, të pa justifikushme për Kosovën, pra ndaj pikrisht mendoj që është shumë mirë që ne kemi arritur të bim këta studiuz, po edhe studiuz vendore dhe nga rajoni do të marim pjesë që të diskutojnë. A ka studiuz nga Serbia për shkakun? Nështëta jo drejt për drejt për Serbisë, por nështëta ka studiuz të cilët janë sërbë dhe jetojnë dikon tjetër dhe janë, sepse procesi selektimit për zgjedhjes të panelistëve në këtë konferencë ka qenë përmes një përzgjedhje anonime. Ne, do më thonë, nuk e kemi ditur komisioni se kush do t'jatë. Do më thonë, ne kemi përzgjedhë studiuz në bazë të temave tyre të cilat ata do t'i prezentojnë. Kush do të prezentojnë për shumë nga Kosovë, se më thonë, prej Shqiptari Kosovës dhe madhë që do të prezentoj dhe do të tregoj për rëndësine dhe nevojnë që ka pas intervenimi i NATO-s? Po ka disa studiuz, për shambë, tashmë falni, po janë shumë, dikur një kemi rreth 58 pjesë mars, vetëm soj përket paneleve, edhe tashmë nëmë nështë ta mundet me mikë dikush, po diqka për shambë janë dy studiuz nga shkencat politike, më falni që nuk më bilë men me emra, të cilët e kanë... Dje është vesh me argumentua ta, shka na po diskutujnë dhe shka... Këtë rëndësin për shambull e hullumtimit të arkivave të revistës Vatra, rolit të tyre në dëshmin e krimeve që kanë bëjnë, që kanë posë bëjnë në atë kohë në Kosovë. Mandej kemi poshtu studiuz nga shkencat politike të tjerë, të cilët kanë prezentimet e tyre. Sepse konferenca është ndarë në tri panele kryesore, ose tri shtylla mund të quajmë kështu. Është njëra e cila ka të bëjë me demokracinë, njëra me shtetë ndërtimin dhe tjetra është me paqen edhe sigurinë. Edhe, për shambull, në panelin e paqes dhe siguris, ne kemi dashur të japim rëndësi roli që kanë pasë gratë në këtë proces.
do t'jatë pjesë panelit, do t'jatë për shambo zonja Edita Tahire, në atë panel soj përket drejtësisë transicionale do të referoj profesoresha Remzia Strefi, e kështu me ratë. Do më thonë, në të gjitha panelet e kemi panelet e kombinuara, jemi munduar që për shambull moderimin e paneleve të bëj dikush vendore dhe panelet të jatë ndërkomtar ose e kundër ta. Për shambull një panel e cili është ndërkomtar do të moderohet nga një profesor vendor. Juza Osmani për shambull e është ftuar? Po, janë ftuar të gjitha institucionet, të gjitha aktert të cilet kanë qenë të përfshirë në shtetë ndërtimin e Kosovës. Fjallën hyrëse do të mbaj ambasadori i shteteve të bashkuarat Amerikës, për faktin se ajo është një njeri cili ka qenë një përfshirë në të gjithë shtetë ndërtimin e Kosovës, por edhe përshka këtë kontributit që ka pasur pikrisht Amerika si vend në atë kohë presidenti Clinton, do me thonë shkolla me të cilën ne kemi bashkëpunu e bartë emrin e presidentit Clinton. Ne do të, pashtu do të shfaqim disa gjetje nga arkivat asoj kohë, se qysh ka arë deri të vendimi për intervenimin e NATO-s. Letra që Bob Dole, si senatori, ka shkruar në atë kohë presidentit Clinton për rëndësin që do të kishte një intervenim i tillë në Kosovë për me ndalë luftën edhe për me ndalë gjenocidin që është bërë ndaj tentim gjenocidin që është bërë ndaj shqiptarve. Me që përmendë ambasadorin Amerikan, është shumë interesant kohë të fundit, dhe më dhonë e kompani ga dishëmërit të ambasadorit për me full gjithmonë për rëndësine dhe nevojen që ka pasur intervenimi NATO. Sigurisht indikun pak edhe nga këta zërat që i përmendët ju më herë, dhe më dhonë që ju të gjithë mendojnë që ka qenë intervenimi, dhe më dhonë vendimi i drejtë. Po, sepse sot në botë janë, bota është e ndame për shkak të konflikteve që po ndodhen aty në Ukrainë dhe këti në mes Izraelit dhe Palestinës, edhe prandaj është gjithmonë e rëndësishme që të definohet ose të sqartësohet pse është bërë intervenimi në Kosovë dhe pse ka qenë i nevojshëm, ase i nevojshëm. Unë mendoj që kjo konferencë pashtu i kontribon edhe përmirësimit të imazhit sa i përket edhe arsimit në Kosovë, sepse ne jemi mësuar që ta kritikojmë mjaftueshëm çështjen e arsimit. Me këtë rast duhet ta falenderoj ambasadën e Amerikës, e cila gjithmonë ka ndihmu arsimin në Kosovë, duke pru ekspert të fushave të ndryshme, ashtu që është thash profesoresha Standifer ka qenë për një semester këto si ekspert të Fulbrightit, edhe kështu ka lindë dhe ideja jonë e bashkëpunimit. Mirë po të kjo të regon që në Kosovë, Kosova ka rritë të bëhet një shtetë demokratik, i cili ka bo shumë përparime, e po ashtu edhe në sferën e arsimit, sepse ne përgjatë një semestri, do më thonë edhe onë edhe profesori Arben, kemi bashkë ligjëru me profesoreshën Standifer, edhe në një nga prezentimet sot tona në media, ajo e potencoj që nuk ekziston dalim shumë i madh mes studentve në Kosovë dhe atyre në Amerikë, për kundra zi tha që këta janë shumë kurioz, bojnë pytje shumë interesante, edhe besoj që nuk duhet ta kemi këtë idin e vetë mohimit që është ka arritmo etablun kone fundit Kosovë. Jo, paka shumë për të tregojnë edhe këto rezultatet e PISA së nivelin tonë, po nuk është thjesht që është një vetë mohim. PISA është një vlerësim jashtëm edhe nuk isha dash në shtatë për ato, u më thret një dhe tjetër edhe flasim arsim për atë tematik, mirë po besoj që shpesh herën pa drejtësisht jemi shumë kritik, ose vetë kritik, vetë mohus. Që ndoshtë nga njerë është edhe mirë me qenë vetë kritik? Është mirë, sepse kritika gjithmonë sjellë kualitetin, mirë po jo edhe deri në vetë mohim, që shpesh herë bojmë. Unë të falenderoj shumë që e që në emisionin frontal. Falenderit edhe juve.
Faleminderit të ju të ndëruar shikues që keni qëndruar me misionin frontal, me këtë bisedë po japim fund për sot, duke kujtuar gjithmonë që shpendi ju pret pas pak me misionin Tika na Pej, kurse në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve.